zgjedhim tani këtë ushtrim. Grafiku i funksionit ypsilon barës me këtë e ranë ku që x, kalon në pikat me koordinata 1, 6 dhe 4, 28. Gje, vlerat e konstanteve këtë dhe a. Tërë të zgjedhim këtë ushtrim. Po në është dhe një funksion, kjo është një funksion eksponencial, ypsilon barës me këtë e ranë në ku që x. Në funksion në tajnë kombinatir paracet një virje, dhe i kërë paracet një virje, që e cila që e grafiku i këti funksion. Atere kërë grafik i këti funksion i prakta vi, kalon në pikat me koordinata 1, 6 dhe 4, 28. Atere ne që kalon në këto pika, që do të thot që koordinatat e këtyre pikave vërtetojnë këtë ekspluatacion. Pra, zësojmë atëre në vend të x-it, zësojmë një, dhe në epsilonit 6. Dhe do kemi 6-ta barës k e a në kuqin një. Pra, u formua një ekuacion me të panjohura k dhe a. Për të formuar ekuacionin tjetër, do zësojmë koordinatat e kësaj pikës tjetër, 4, 28. Pra, përsërier, ne kemi se grafiku i këti funksioni kalon në pikën me koordinata 4, 28, koordinatat i kësaj pike vërtetojnë ekuacionin. Atër në vend të x-i bëmë 4, në vend të epsilonin bëmë 28, dhe do kemi 28, barës k, e ra në kuqin 4. Pro formuar një sistem, dy ekuacionesh me panjohura k ra. Atere, nga ekuacioni parë, ne mund të gjejmë kënë. Pra kënëja, dhe në barabartë në jashtë për jashtë. Këtë vlerët e kësë, e zësojmë në ekuacionin e dyre, dhe do kemi 28 barës në jashtë në jashtë, e ranë të kartë. Edhe njerë ekuacionin e parë, e si që është, dëmëshe, klapa 3, këja pra barës 6, mbi A, ekuacionin A, i dyti, mu të thjeshtohet A-ja me këtë 4 në këtu, me bësh 28 pra barës me 6 A në të 3, dhe duke thjeshtuar kjo këtu me të 3. Atere, 28 pra barës me 6 A në të 3. Edhe një, këja barës me 6 mbi A. Nërsa këtu duke pjesëtuar me 6 për 2 anë, marim 28 pjesëtim për 6 për 8, kurse 8 dhe 8 barës me A të 3. Pra 8 barës me A të 3, ose A të 3 barës me 8, që këtu në gjerim që A jashtë 2. Atere, kjo si edhe në njerë, këja barës me 6 mbi A, kurse ndërsa kjo, A-ja barës me 2. E zësojmë A në këtu, me i pari dhe nxjerim që kjoja barës me 6 mbi 2, pra barës me 3. Pra përfundimisht gjetën konstante, kjo dhe A, pra dhe njerë prishkojmë, kjoja në ndodhi e barabart me 3, nërsa A-ja në ndodhi e barabart me 2. Pra këto që kërkon të ushtrimi, gjej vlerat e konstanteve, kë dhe a. Ka që pra në lidhje me këtë.